Itali me fëmijën 5 vjeç në makinë kapet me 1.5 milion euro mall. Policia italiane e Olbias në rajonin e Sardenjës ka vënë pranga shqiptarin B, 43 vjeç, me akuzën e trafikut të drogës. Shqiptari banues në Emilia Romagna ka udhëtuar me tragedinë e linjës nga porti i Livornos në portin e Olbias, së bashku me vajzën e tij 5 vjeç dhe bashkëshorten me komsi rumune. Gjatë kontrollit automjetit janë gjetur të fshehur në Aribagun, më falni, të pasagjerit 6 kg kokainë dhe 16 gram heroin. Sipas policisë italiane, droga e cilësisë mjaft e pastër do të sillte një përfitim rreth 1 milion e gjysmë euro. Ndaj shqiptarit është lëshuar masa e arrestit me burg, ndërsa bashkëshortja e tij rumune do të hetohet në gjendje të lirë.